beretarit. Në emën të Zotit Dasmus, i përshëndes divarëve me qasin që kanë ardhë, i këkon djes, prej shpis juve në shpit juve jeni. Përshëndes edhe smajnin, pashtu dhe shemen dhe këtë ajris me respekt të madhë nga i Zotit Dasmus. Shala gjithë mund gjështu bashkojnë për gëzime. A të bashkojnë familjen e bektarit. Nëzdet, thirë më brektojnë jeshtë dhe. Arapin edhe. A të vazhdo me shoqen e sratit. Arab, arab, arab. Shepra, Shaba, Vilija, përkaj musaj të qini sam, edhe për nga një hanqin, specia për baktaj dhe senat i ripin vet, edhe për e rapin, ka një hanqia dhe ushtrin e vet, miku shmisi edhe prej dasmen, martesin dy tjeve, edhe për 50 euro, senat e rapin përkaj taj. Diamanti Londri Susana A ti Londri Anissa Susana Diamanti Mamidini Meleki e me Pudja Vogel Për da in senat Për e rapin Edhe Michinero Special Edhe unë kësim Zaha Përshëndet një gënë temë nga një haqin Përshëndet Arafi temë Edhe senatit Përmi Sufi Në tjep për nga një haqin Edhe familje ti Edhe për shumë vajramin pra Misarë për krejt haris Edhe për 2 milion haris Zani Terene Gani Aqis Edhe dy parë Milo Premi Qasin Edhe dhe Izetero Biku Smajna Vani Me djem Edhe dy parë Premi Qasin Dhe Vizhelala Për këtë juve Da imi një sveti në këtë juve Edhe special për halën në të një tra Shpetimi Dhe pare për e mi qasin Edhe familë në bektajt Edhe për të ndërë mi qasin Hajrë Opa Thank you.
shoke. Ju more vllazije, ju more vllazije. Me kënuqe nga nia qish, donë sofi. O me myti mali, po pëjdeje se na dina njapin. Po shanjume, kërë se të ndia. Mi ku besi po dit, po dhe këtu e vlin, o dhe ka një haqia. Po të pëjme se nat, duk në tjali, edhe duk në lëqika. Po këtë një jehije. Kur po besa jam, o zoti, o shka ti për malit, në me këtu besimi, pa njën për jaktojit. Tjetër vit, kemi cynë e ti, po shanjum, po vëre me dinin, e kanë sot sa japim, o dërë me tirë njëjim, me tirë gazim, sa dyne besimin. Por të dina jap, shkoj ke nata, se në ditem, o pashama japin, o vek në citavat, dhe më hata jap, pashaver me dinen, në me lekin, ulen Muhammedinin, një se ljap, unë shkon të shpia, Shana bërë ma mire, o ka një haqia. O i lutë e ma lajt, i lutë në lajt. O dhe për e njësë, a rapë me pështu zotit. O bëbën e gandit, o bëbën gandit. Shpitimi, ekstra. Shoshe në një bitet, se në adit. E dhe përganin. Ervin Misafer. Aj me ndet, o shka ti pëjtëllit. Nuk për mujtë që në atarab, o dhe javë që du nejin. O mos pokojnë motrat, me lot mos pekojnë që në atë. Qika edhe nona, o kur shkon të shpia. Këtë se teve, këtë në shekania, tu i mi ki besim, po i ka që se njëm, o pasha me lekin, o Muhammedin, më gullën e vogën, janë atë qysh ke thap, ka një atë tujnë e qpim, o veç kur avo tha, a thu kanë që shpirtim, Ka do të di malajit Di malajit të rap O të ka përshdu bave Mos me knasht dushmonit Mos me knasht dushmonit Kuro më në rape Nuk o te avajim Shyshy zot të imadhe Shë kam shdu gania Shyshke njën me djale nusep O dhe dujnë e të shpia O dhe shkur o zhuta E dima Allah i tarap E pështoj penia Isha nga tjetër vjet Se nga doj i pretenipat Përën me dinin O dhe hatë i arapi qëter O ka me kalë besimin Ije, ije Ma shemi amantin edin Lemra hata nab S'po guzoj për thera Po s'po kanë Suzana O nëna Sofim I lutë e malajit Mos në lash o senat Zoti për doktar Kur o papëll njës Se në durë për njës O po maj muzdaj Gania edhe Sofia Vogel, për këtë Musafir edhe me 50 euro. Bajrë Muka,
dhe presë jemë të vetë. Për nusë e në miku shpisë, ka një gjisë. E kësa për shikërëve që i ronin. E dhe 35 kërëveta. I edhe më jemi e, o kënoj hova, hova, o së fine voge, që shtu qëmë dhe kënoj shra, edhe me lonë me te. Katërja i rizim, dhe ka një gjitë, edhe në ti, arbeti do të presi akë për arabët dhe për senatin, edhe me i zëtera. Tanke pa erdhar. E kemi edhe një ndrym, masa ne vazhdojmë dihet, ku jam. Va.